Jemi rikthyer përsëri së bashku me Loro Boriçin atje ku skuadra e Teutës do të fushëlojë gjatën tani në këto momente, gjata që me shumë mundësi mund të zënë vendin e Dacit, të thjesht zëvendësim kokën kokës, se do të rrezikojë trajneri, ende nuk kemi një konfirmim përse takon këtij zëvendësimi tek skuadra e Teutës, por gjithsesi ishte lojtari i Apolonis gjata do të nisë përsëri nga fillimi i pjesës dytë. Ai që shnoi golin Laç. Del 99 Daci e Daci. Që ka bërë në ndrim kok-kok. Kok-kok. Sa duhet ka mbetur i pak knaqur nga performanca e Dacit. Gjata. Edhe kë ka ardhur vonë si pas edhe asaj që deklaroi javën e kaluar trajneri Longo, prandaj edhe po jep nga pak këta, por synon shumë të këtë djallë. Eugene Gjaja gati për të nisur pjesën e dytë. Në fakt, Teuta ishte goxha agresive me përjashtim të golave, skuadra e Vllazërisë rrezikoi edhe me Grudën. Pra ishin tre momente, dy golat e Gruda me shansin që pati po, pas golit. Patjetër, Teuta para golit balës. Edhe para golit filloi mirë, po edhe mbas golit të parë u përpoq, mori frenat e dorës për të barazuar rezultatin, po dy gabime individuale e dënuan në dy gola. Me gjithë të shofim një pjesë të dytë, të shofim reagimin e Teutës, se si do jetë me të pjesë loje. Cirolari. Në gjata, ka i dërën pare i dërën, dënimi direkte, drejt portës, dhe i distancë pak në largët, dhe kemi faul, kujtojmë që me kartonat verde janë ndëshkuar krymi për skuadrën e Vllazërisë dhe Beqja për skuadrën e Teutës. Edhe një ky është momenti i ndërhyrjes së parregullt të Pusit. Do kemi të bëjmë me këtë godinë dhe nimi, tani do tentohet porta, apo do të jetë cross tek zona. Fili provoi në pjesën e parë, ishte brenda arkut të ndërhyrjes së zonës. Devjoj mjaftë një portieri Qarri. Plasi ka sirë një Qarri, e përse të vetë smajtë që ka është të kompilinë. Rajtë në Qarri e dvogullë, më rapa ndoshta. Direkt fili apo kros? Mendoj që do jetë kros. Fili. Kros i ti. Tek shtylla dytë me kokës. Gjatet Qarri, vetëm rrida jashtme. Pozicion e shloje. Po janë shtatë lartë mbrojtësit të Dursak, kështu që edhe largë ishte nga gjutja, nga porta, kështu që më e mira dhe zgjidhja ishte kjo. Ishte një metër. Faul, tjetër ndërhyrje pa rregullt. Vazhdon agresiviteti edhe nga Vllaznia dhe dy luftimet janë shumë të forta. Me gjatën, me njerë, kërcenimi parë që vjen nga Fjeraku. Në portën e Qarrit që mbi mishë, që këtërore, i dha më shumë mundësi portierit. Jo, kjo është ndryshimi dy lojtarve, se gjata është lojtar që gjuan në këtë gjitha cepat e fushës, 16-es kundërshtarit, dhe njefë shumë mirë portën. Jam mirë gjata. Bëm presim lartë të Uta. Aslën kundërshtarin që të organizohet. Topi Smajlit për në zonës. Njëre caj, kjo goditje jashtë e Sot Malës. Njëre 29.
tan kemi një ndryshimi është që të dy mbrojtësit e Kraut që të Vllaznisë dalin shumë në, në sulm, edhe ato krijon superioritet numerik dhe kjo është problematika më e madhe që ka Teuta, sepse dalë edhe Smaili dhe Hasani nga Kraut tjetër duke formuar çiftet, qoftë me Grudën, qoftë me Malen, e bën shumë të rrezikshëm Vllaznisë në daljet në, në sulm. Teuta të qarkulloj topin, mos nxitohet. Dhe me vetëm me topa gjatë, sepse është rreshtuar dhe vendosur shumë mirë Vllaznia dhe ka problematika pastaj marrjen e topit qoftë në në hapësirë. Beqa. Daja. Për Grudën. Tare të loja, për të janë në Grudës. 3 vjeç. Gruda cila i cili është ende në kërkim goli të parë me fanelën e Vllaznisë. Është me 4 me Teutën në vitin e kaluar. Zotali u largua me 7 gola të realizuar. Ishte Tarishën Kollit. Ishte Partizanit, ishte Laçit, Kuksit dhe Ignatias në 26 ndeshje të luajtura. Normalisht 26 ndeshje 4 gola nuk është shifër e madhe, por mos harojmë që është lojtar është Muskarav, është mësi para. Për. Prap se prap letar Sulmuz duhet që në edhe Malej letar Krau është, po ka shënuar në doshta më tepër. Po këtë vit të Vllaznia e ka marrë rolin kryesor e ka Balej, kështu që është nga letarët që e ka filluar me 5 gola dhe vazhdon për të marrë Vllaznin nga dora për të ecur përpara. E kështu e Malën 3 gola shumë Malta vitin e kaluar, Maksimuni ka patur 4 dhe 2 herë tek skuadra Partizani në 2018-2019 dhe 2020-2021 vitin e fundit i para fundit para se ndërgoj nga skuadra e Partizani. Po, Malaj, mos harojmë që 10 gjysmën e kampionatit nuk e bëri sepse ishte dëmtuar, ë. E vërtet. Dëmtuar diku nga pranvera. Stori i skuadrës shkodrane. Atëherë kur është vënë kur ka patur punë, është përgjigjur më një herë, përgjigjur sakt. Në formë Qari sot, për hir të vërtetës. Tek pjesa e gjuajtjes së Filit bëri një pritje të shkëlqyer, pastaj edhe në dy dalje që ka pas nga corner duke pas të dërsinë e Teutës. Pjesa tjetër ka qenë qetë. Lëviz mirë shkuadra Vllaznisë tani është një mundësi e mirë për ta tjetër goditje potente e Boshnjakut mund të bëj kros i Grudës dhe bala pran tre golshit. Kros i vërtet mjaft i bukur dhe gjuajtje me kokë vërtet mjaft e bukur. Pak lart mbi traun e portës së Demës. Problematika është që nuk po e markojnë dot balen. Do të jem shumë të kujdesshëm. Thashin bala me goditjet në ajër është jashtëzakonisht i fortë dhe është aty ku duhet sepse e njeh shumë mirë hapësirën me topin, por edhe krosi fantastike. Dhe bala absolutisht është duke i marr maksimumin çdo topi që po vjen drejtim të tij. Smiley. Pak më mbrapa topi tek Qarri. Stojanović. Edhe njërë Qarri, do të luaj me këmbë. Pusi.
Zonë e Ligjit juan superiore, Pusi. Është edhe merite është merite e trajnerit, ëh. Është merite e trajnerit që sepse vjet kishim problematika me balën për arsye se nuk i vishin topat, nuk kishte krosime ashtu siç duhet për ta shfrytzuar. Dhe po të shohësh që trajneri ka vënë të dy lojtarë në punë, të dy krahët në mënyrën perfekte, kështu që furnizohet sa më shumë bala dhe jep këtë që po shohim sot. Gjuda, shkruaj Sami në përdorim në topi dali vota nga djatha, topi i ulët brenda zonës, Mala! Nuk bën një gjuajtje të pastër, topi përfundon jashtë, tjetër shans për skuadrën e Vllaznisë në minutën e 55. E rrezikshme Vllaznia nga krahët, shumë e rrezikshme. Por një pjesë deri tani defensë domos pjesa e dytë e Grudës shumë pozitive. Dhe sërët vetës 2-3 lojtarë do të izolojnë, kryonë apsira, pasaj për lojtarët e tjerë, është Dema. Këtë një pakin nga dati, topë një skuadrës, Dursake. Po se përbëm presim lartë Vllaznia dhe nuk e lejon të qarkulloj topën, po të shofësh e ka gjithë në gjithë fushën. E dorëzon kështu topin, me gjithë atë e rifiton dhe njërë të Uta. Sion Daja, 33 vjeqarë tashmë dhe shumë deshje mishpinë superiore. Peposhi, njëret zonës, ka një kontakt për Arifin, gjithçka e rregull, thot Eugene Gjaja, për të ripar, pas pak edhe një tjetër topi brenda zonës i devijuar nga ana e Pusit. Arifi, që është ende i rrëzuar brenda zonës, do të ndarët loja për të ndim. Ergis Arifit, është pak rëmuj situata. Do të shofi, do të shofi dhe varit, dhe me këtë ndalim të lojës, besoj se... Por arbitri është shumë afër dhe ishte ndoshta i sigurt. Edhe njëherë, kontrolli topit mjaft i bukur. Dari, kërkon një tjetër pamje ndoshta. Ndoshta treshi mund të ketë në një prekje pusi a këtu shtyrje, që është rëzuar lojtari e letë, por ka kontakt. Sa duket, kërë tjeshtë e vetëm topi, kaqë, mbaruar rishikimi e saj situate. Logo që ndoshta priste diçka më tepër. Po priste me konfirmim. Shkot tash thot. Ja po pret, po pret, po pret atëra. Ja, okay. Asgjë për të kalot këtë moment pretendimet e Arifit. Ishte prekje lehtë. Që ndodhin në zonë të luftimi janë. Zgjat pak shumë, mos ka bërë një tërheqje muskulore. Normalisht që Mehmeti do të kthejë sytë edhe nga stoli për të mbajtur të gatshëm lojtarët e tij dhe do të jetë lëvizja, do të vijë lëvizja e radhës tani e detyruar udhëzimet e fundit që jep Shtubina për numrin 8 Sala. Ato da shofim se si mund të jetë, mund të kaloj edhe Smailin, krat majtë të kaloj Salën Kranodjad, du da shofim.
ti. Ja këtu. Ky është Vjen njëherë dhimbje në pjesën e pasme të kofshës. Po tërheqje muskulare. Muskulare. Minuta ka rritur të ndara këto në dy ndeshje, luante në Mal me Valetën. Sicala. 30 minuta kundër Erzenit, vetëm 3 minuta ndeshjen e parë në fund përballë Kuksit dhe sot do të ketë pothuajse një tjetër 30 minutësh në dispozicion. Zëmbët e Hasanit, Sala për 3 vite luajti me Valetën në kampionatin maltez. Superkupës dhe një vënd i dytë kampionat. Organizua regullisht do të qërinë në Shkodër majtë në njëmi. Krymi. Në të qëndrojnë edhe me krymin edhe me Beqen të trajnerët pa mërësisht kartona në qëta. Jam të letar me eksperiencë. Eksa është bërë paka shumë modë dhe se mund të themi. Dërkohë shkërin të goditje. Sat Mala, blokon nga Fmir Jazgji me trupe ka ndalur Mala. Boshnjaku, me të majtën, topi me vështirësi në alet nga, dhe shumë falë, zëtë falë, ka ndalë Dema. Përsoqen që është bërë motës në momentin kërë meni një mësëzhoni karton të verëth, në duan të rezikojnë pra njerët, të kësha fjallën. Kur këtë jetër në një nivel, po kur se këtë jetër në një nivel, do përqë edhe gjithë loja jo. Do të vizit e longo tani, me dy zëvëndësime tjera. Dhe Gjumësi, njeri për kyre, tjede nuk arriva do të të dolloj. Ka probleme për dajen. Të më kashtu një goditje, se s'ka ka të bëjmë me intentimu. Jo, ishte nga goditja e Malet për në por. Shumë e por. Shërëm që kushtë të largohet, tek shkodat e udët do të fresu e krahët. E Smajli është këtë majtë. E shuar Smajli këtë të majtë, Sala në krahëve i djarë. Në Sala mund tjetë në qëndër, mund të ndryshu da këtë bërë me tre. Fili. Në kanë zirë e lëllë. Në frotë të Sala. Sëndaja. Ndërrije të pastër të Sicales. Sa për jurë të qështë e lojës, në ishë atje të tretë. Në të falë në ishtë i Qaqit, në dëmë të Bekim Balajt. Në shodë këtë dhe karton të verë, për të pengim që i ka bërë Balajt, në shodë dhe Qaqit. Në të shodë në ndrimën. Shënë të zëvëndësime, dhe në Gjumësi dhe Qejku. Dërgoj Daja. Daja është në qëndër. Qejku. Dhe Arif për Gjumësin. Ndërojë të Beqa nga mesëshorët e qëndrës. Besoj të rriqet pak Fili me Gjumësin kraun e majtë. Kastani tek zona, grushton, nuk është dha që sigur për ta kontrolua, për ta përti i topin. Dema, Boshnjaku. Të rëzëndësime të utës. Shkodra në Melit, që përveq 2-0, ndodhë në përgjën e 3 me 8 pik. Ani Voda. Dema. Faul, që tua nga Bekim Bala i Gojnjë dhe një. Në
bën shpejt për skuadrat e Utës për ta bërë interesante sfidën për çe do të shkojë vështirë. Topi humbur tani nga Qaqi, mundësi shkëlqyer Gruda. Sa pran goli do të vriste ndeshjen përfundimisht do të gjyqëzonte te Utën një herë mirë. Gruda. Gruda 65. Një gabim, një gabim. Prap një gabim individual. Prap një gabim individual, duke parë që bëbon pressing lart dhe duhet të largoj topin. I e pastaj Gruda finalizimi duhet ishte më i mirë dhe më i qetë. Shumë një kërkuar për që të fishtë. Ardu në Shkodër, për në Vlasnin, dhe të fotë të shojnë gola për ti, për kompeti. Po kur kërkuar golin me ngullim nuk vjenë, do t'jesh i qetë që të shumësh. Se dhe pjesa sulmi dhe shënimit golit është artë në vete. Ali Voda. Edhe njërë Vlasnia. Kurla 67. Êshtë ngarë me kohën tani. Smiley. Sala, te Kali Voda. Gruda. Në bon të kros. Në bon gjithoj Dema për vetë të pëndoj. Gjithës e si, qërkullimi Vlasnisë është shumë i mirë. Dalin e krak, kamar gjersin e fushës. Edhe me krosimet qëmë nga krak, ma qëmë nga krak, djanë bërë shumë e rëzikshme. Po qëmë dhe nga qëmë. Dhe të rgojët Gruda, Dodev në mëdhinit i. Mund të kishtë edhe më shumë gjurë mësot, kështë si pozitive, mund të kjojnë pak të më për intensitetin që mundua të jetë e lojës. Për shpecin. Për finalizimit për staj. Për shpecin, për kraun, për qiftin që kryoj edhe pjesën e parë, edhe këta që pjesën e dytë në ndërryrën e Salës. I rezikshëm për edhe shumë i shpejt në sulmë dhe shumë i rezikshëm. Edhe i ka vënë lëvizjet gjithë, i ka qurën tur gjithë mbrojtjen e Teutës, për hirtë vërtetës. Ta që finalizimi mundet, që ishte më i mirë, por... Gjithsesi, përmendimin tim ishte 66 minutat ishin shumë pozitive për grup. Qaqi, Jasqi. Dhe topi pak më mbrapa. Stojanovic me kohë, kështë Smajni graun e majti, ndjeku nga Peposhi. Nuk ka freskin e pjesës parë, ishte më nga cmues. Peposhi. E për ndoshta të që nuk delë, se Smajli është lojtar që delë lartë. Për ndajta e thashtë e që në fillim. Duke pasu prasysh agresivitetin e Vlasnis. Daljet në kratë ansorve, se së do mos, dy mbrojtseve të kraut, detyron ekipin kundështar dhe wingrët që të kthehen mbrapa, po që të kthehesh mbrapa dhe të markosh, dhe talesh prapë mësullë me njëtë intensitet, nuk e kemë më. Pra ndaj duhet që të bëhen zëvëndësimet dhe të kesh lojtarë që të... Këtë që e bërit shumë mirë me Melli, me ndrimin e Grudës, futit do të dhe për t'i dhenë akoma më freski ekipit dhe skuadrës për para. Po mu po më pëlqenë shumë sot Vlasnia, një skuadrë shumë kompakte, skuadrë që për lunë me agresivitet shumë, edhe daljet e ka shumë të mira.
Laznia provon të lërdi topin. Stojanović. Jemi në minutën e 70, shumë komode për Llaznin pjesa e dytë. Duhet të ishte pjesa e dytë pak a shumë për Teutën si ato minutat e pjesës parë, para se të ndeshkoj me penalti. Por është vërtetë se është shumë dinamizëm. Sidomos mbrojtja e Llaznis është shumë e qetë, s'ka rrezikuar asnjëherë Teutën. Gjatës, sa po filloj pjesa e dytë dhe pastaj 4 tentativa të Llaznis, 2 me malën, 1 me banën, 1 me grudën. Pusi. Llaznia duhet të telashe tani sepse Hakaj i dëmtuar. Hasani u dëmtua. Do të kapsajohet në ndeshjet e ardhshme. E ka zgjidhur me Smailin, është nga lojtarët më të mirë. Smailin po ndoshta mund të mbajë diçka në krahun e djathtë. Dhe vjen në momenti për Albi Allen, do të largohet Qaqi Albi Alla. Qaqi kishte një verdh. Largohet Qaqi. Verdhë në ka Beqa, jo Qaqi. Beqa ka të një. Jo dhe Qaqi. Jo dhe Qaqi, në të verdhë. Nga ku nërbalet në arkimin. Nga këtu du të jetë me shpejt ashtë i Teuta dhe gjithë gjithë zgjidhje. Ajo që më bërë përshtypje në të ndeshje që Llaznia po jep ritmin e duhur, e mban topin e qarkullon, nuk nxitohet, nuk është më si atë ndeshje dhe para që ditë në sulm edhe avantazhet që kishte. Kurse tashi po e shohin më të pjekur, më cinike, del atyre kur duhet, jep ritëm atyre kur duhet, mban topin, qarkullon topin, ka marrë gjersin e fushës, dhe shumë pozitive dhe shumë linjat janë në afër njëra tjetërës. Nga retoja dhe rrire parë i gusht. Një dueli shumë forte, Slipi Beqës dhe Ali Vodës. Përsëri nga retoja nga Eugene Gjaja për të parë gjendën e Ali Vodës. Ka një ngërë që cimë në këmën e majtë. Ka vrapur shumë. Do të ndihmoj Bala. Ali Voda, ka vrapu shumë Ali Voda sot, në gjithë fushë. Pozitiv, shumë pozitiv. Ka 3 zëvëndzime në dispozicion Miguel Memeli, ndërko që vetëm një ka mbetur për skuadrën e Teutës. Kërë 4 zëvëndzime. Edhe arë 20 minuta loj deri në përfundim. Ndërko që dhe fini të kësur ka humbur në të pjesë të dytë. Kush maja loja fluide pjesës parë skuadrës Teutës. Shën dhe Albi Allen, i jindër Pogradec, i formuar rrës futbolist në Greqi dhe pastaj tek Bylisi, përkaluar tek Kuksi dhe për të shpallur kampion me Kuksin. Një eksperiencë në kampionatin kines për të rrëtyre tek Laçi dhe tani tek Teuta. Shumë pak të klarë që 15 ndeshje, 11 për cilëve titullarë në sezonin e kënduar. Nështë për pak komët, marrë dhe dhe titullarë që më shpetë. Në pa tjede, në këtë eksperiencë. Boshtjaku, dhe të topin e Livoda, këtën më mbrapa. Pusi. Përvejnë distanca, beson të këtë djathë të ti, për më një ashtë.
edhe me shoqëron Dema që lexon mirë trajtorin e topit. Kjo është besimi që i ka dhënë gjithë lojtarët e Vlasnisë, kanë dhënë lojës për të luatur, edhe Pusi thot ta provojnë nga distanca. Megjithatë, Vlasnia është shumë agresive dhe bën pressing shumë lart sa që detyron mbrojtësit të humbin topin. Gjithmonë sektori është i mbushur, gjithmonë afër skuadrës Zemrës. Zeta që shori 2020 në vitin e pandemisë se Teuta nuk fitonte në Loroborici. Një traditë aspak pozitive, por si shtam jo vetëm e Teutës, se shumë skuadra tjera kanë probleme dhe të vështirë për të arritur dhe për fituar në këtë stadium. Sat Mala nga këmbi. Krosi me kok, kjo goditje arrin të largojnë nga zona tyre kapiteni Beqja që zbret për para. Boshnjaku mos e mirë tani Alivoda, Dema dhe më pas përsëri Dema. Do të vizja i zirë pozicionin e lojës në goditjen e dytë, por gjithsesi Dema reagimi fantastik i Demat. Ato dy aprit 19 vjeçari që mbron portën e Teutës. Si tham, ishte portier i rezervi Pano Qirkos vitin e kaluar, luan titullar sot. Qarri ishte portier rezervi Zogovicit, luan titullar sot dhe nuk është rasti nga 10 portierët e superiores, 6 në total janë portier cilët kanë qenë të dytët. Për arsye të ndryshme. Vjet ish në stol Hoxha, Lika, luajnë sot, Qarri, Dajsinani, Dema dhe Hasanbelli i Erzenit. Po prandaj kemi portiera dytë. Portiera e dytë. Prandaj kemi portiera dytë që dalin të parë, se ndryshe pse do të kishin. Por edhe pjesa e Alban Hoxhës në gjithë ndeshjet që ka luajë tur me super performancë dhe gjithë këtyre portierëve të tjerë ka bërë të detyruar trajnerët që të jenë portierët e parë. Gjata. Ka marrë mes në fushës Vlasnia qarkullon topin shumë lehtë dhe më shumë më thjesht se sa Teuta. Teuta humbet shumë shpejt topin dhe është e parezikshme në sumë që pëse nuk del dot. Stanović. Këtë qetësi ta jep dhe rezultati, dhe? Absolutisht, me jetë tërë nuk ka patur për i rëtjesë, nuk pati asë në reagimi nga Teutën të pjesë në dytë. Pjesa parë ishte shumë e mirë për Teutën dhe shumë e rezikshme Teutën. Ja, po të shofës gjithë mesin e fushës e ka Vlasnia dhe dy luftime shumë tashpra edhe shumë agresive. Top për kraun e majtë, për pjetë gjumësi, edhe njerë Teuta. Patur faul gjinolarit,
ndoshta me dorë, ndoshta me dorë. Përgjetoi me dorë. Miken Memeli. Absolutisht faktori i fushë duhet shfrytzuar me forcën dhe energjinë që jep stadiumi Siloro Boriçi. Në Bosnjë apo e bën më së miri. Ball skuadra së Teutës. Vlaznia Ignatia. Erzeni Skënderbeu, Teuta Kukësi dhe Laçi Dinamo. Partizani Tirana është shtyrë për në 19 tetor. Vlaznia Ignatia bëhet shumë interesante si sfidë. Dy ndeshje në shtëpi radhazi për skuadrën shkodrane, ndërkohë topi për Dodev në krahun e djathtë. Një thit Dodev dhe topi kontrolluar nga Mala, por i spostuar shumë në fundore dhe humbet madje. Ka ardhur sinjalizimi për pozicion jashtë loje. Por prap gabim u detyruan mbrojtësit e Teutës nga presingu që i bëri Vllaznia. Edhe po të shohësh balën në gjitha dy luftimet me kokë ka marrë të gjitha e ka fituar. Kjo është ndoshta ndryshimi. Dhjetë minuta nga fundi. Fili. Ta përna zonës, Fili! Nuk kanë do të jap spara që bën ato situata. Do të ishte shumë fort topi që u shërbye. Do të era parë. Era parë e rrezikshme në pjesën e dytë me dalje nga krahët e Teutës. Por pa mund të do të jap një goditje në katërkëndshin e portës. Dema. Kruja. Mirë topin krahun e djathtë. Krosi Peposhit brenda zonës, arrin të largoj Sala dhe kemi goditje nga këndi. Edhe një tjetër aksioni këtu. Për këtë u dha pozicion është loja. Për këtë. S'ka asnjë tjetër të vështirë, as Mala ja as përsëritje. Pra që se shkonte në portë, atëherë goli mund të atëherë do të kontrollonte Vari, Vari s'ka drejt. Kruja nga këndi me këto top të lartë, pa siguri e qarrit, goditja e Alës ka një problem për qarrin. Ka mbetur i dëmtuar në pjesën e brimve pas ndoshta një përplasje e ndimbje. Ndim pa fund qarri, do të duhet ta shohim një tjetër përsëritjen e atij momenti ku fillon Teuta tani duket sikur zgjuar pak vonë, po provon të lëviz diçka, por prap Tahiri duket se s'ka forcën në dorë. Ky është momenti kur përplaset me Jazzi. Jo, Teuta në goditjet nga këndi është gjithmonë e rrezikshme se ka shtat lart. Por këto 2-3 minuta po lëviz Peposhi nga krahu djathtë që po i jep pak shpejtësi skuadrës. Çofim, duhet ta kishte bërë ndoshta më shpejt. Pamastisht ndrimeve që bëri Longo, edhe gjumësin që e futi, për këtë arsye e futi për të dhënë shpejtësi nga krahu i majt, edhe me gjatën që është një nga lojtarët që edhe ditë lëvizin zonë, por edhe me kokë është i fort. Por dhe të shimë nuk kanë dhënë për mendimin tim atë që ndryshim nga pjesa parë. Edhe njerë momenti golave, kur Bala shënon me kokë dhe më pas ka pika penaltis, për këtë dy golë është ti një sotë. Bekim Balaj. Mjaft mirë Vllaznia që arrin ta shfrytëzojë më së miri të mundësi që jepet në stadiumin e saj përballë Teutës. Vllaznia, e cila fitoi ndeshjen e parë përballë Kukësit, pastaj barazim me Erzenin, barazim me Partizanin dhe humbje me Laçin. Do të jetë fitoria e dytë. Vazhdon të ketë probleme për portierin Qarri. Do të jetë fitoria e dytë për skuadrën e Vllaznisë që do ta mbajë në këtë kampionat. Dhe treta në total për Memelin, duke i referuar fitores si me 0 me Linfieldin në UEFA Conference League. Tjetër ndeshje në shtëpi, në fakt nga 4 sfida, duke llogaritur edhe këtë, 3 janë në shtëpi, pra me Teutën, Ignatian dhe Tiranën. Do t'u thoj vetëm drejt Elbasanit për luftën me Dinamon 2 tetor. Pra është ka një lloj
favori që mund t'ia pak energji, mund t'ia oksigjen. Në shtëpi vaznia është gjithmonë e rrezikshme dhe edhe ndeshjet në shtëpi ka të gjitha fitore. Ajo vetëm Partizanin 0-0. Po, Partizani 0-0. Për të fundit është mundur nga Ignatia 0 me 4 që do të jetë kundërshtari i saj ardhshëm. Edhe me bujë në 30 prill skuadra Ignatias. Edhe që kryeson kampionatin ton në këto 5 ndeshje. Është vërtet. Në Ignatia Tirana 10 pikë, Vllaznia Partizani Erzeni me nga 8 pikë, duke të ushojmë kalendarin e një viti më përpara ku dhe Erzeni ishte në majat e kampionatit, ka probleme serioze për Demon, ndoshta probleme me brinjët. Po, ka mundësi të ketë thënë i brinj. Se ishte përplasje shumë e fortë në ajër. Ndjen goxha dhimbje në lot. Po. Do duhet portieri i Duart Trokitur nga publiku në lot me Hidri tani. Dhe për jetë vërtetës, kjo është një mungesë në qofë se qari është dëmtuarën. Një mungesë shumë për Vllaznin. 25 vjeç me Hidri. Ka qenë pjesë e korabit sezonin që lan pas. Portieri titullar për shumë vite i skuadrës Dibrane. Dragoshi dhe Delaj. Largohet Mala. Gjithashtu dhe Dragoshi. Ta shumë teknik, shumë... Po pa tjetër. Malen e shfrytëzoi, lojtari me përmendimin tim nga lojtari më të mirë në fushë. Dragoshi është mbrojtësi djathtë dhe do kaloi në mes fushat Sale. Se nxori dhe Boshnjakun. Jo lëvizi. Dragoshi në vendin e Boshnjakut, por... Por kthehet në mbrojtësi djathtë në moment. Mbrojtësi djathtë aty ku pse nuk e ndoshta mund ta kishim pritur direkt Dragoshin krah djathtë për ndryrimin me Smiley pastaj. Për ndryrimin. Ose ishte rezultati, nuk ishte pse duhet mbrohesh, kështu që me Melli e luajti për t'i dhënë më shumë mundësi qarkullimit të topit, gjë që e bëri shumë mirë në përsa i përket në anën defensive dhe e nxorin mes fush me pa probleme. Pastaj sulmin e kishte super, kështu që në të gjithë lojën dhe ndryrimet që ka bërë kanë qenë të goditura dhe kanë dhënë atë që ai kërkoi. Vjen top i lartë tani tek zona mes kësaj rrëmuje me kokë. Kontrollon pa probleme me Hidri. Edhe me Hidri po e bën se është mësuar te Korabi. Që fitoishin 1-0 dhe mbante topin. Po gjithmonë. Gjata. Qënë topit e Gjumësi. Gjumësi, bukur për Gjatën. E merë mirë topin. Gjata nuk arrin dot, arrin të aprisht të aksion të bukur të Tehutës, skuadra shkodrane dhe tisën në këtë kundër shtrup të shpejtani. Alivoda, shumë për para topi, djenë një shqetsim në këmbë Alivoda. Nësa duket janë zëruar gjitha dhe tani rezikon sepse Vllaznia i ka kryer të pesta zëvëndësimet. I ka kryer të pesta zëvëndësimet në këto topi për Peposhin që bënd pa mundur për të mbajtur topin lojë dhe ja ka arritur, e ka kthyer drejt zonës Gjumësi. Edhe Vllaznia është ezauruar duket nga energjit, ndërkohë provon Gjata, ndarë në trupin e Pusit, ajo goditje e fort, Beqja, pak më mbrapa, Albi Alla. Do të largohet topi për fair play, sepse normalisht kemi lojtarë dëmtuar, ndërkohë që Teuta vjen të luaj, tek Vllaznia duan që topi të dalë jashtë. Po është një pjesë ku nuk ndikon as pak. Është çuar. Si jashtë e ndalë Jugjin Xhaja tani. E ndalë Jugjin Xhaja. Jo, po kur ke ngërç dhe pa përpara, nuk ka pse dali Boshnjaku, del Alivoda sepse më shumë e lodhe mund të kaloj edhe në dëmtim.
Por ajo që do thoja se nuk e përmendëm ishte një aksion fantastik i Teutës, që po të kishte kaluar në finalizim do ishte super super gol. Këtë gjë që thashë do ta kishte bërë më shpejt Teuta me gjumsin, me gjatën, edhe me Peposhin që hyri nga e djathta brenda. Largohet fili për Karabecin. Largohet fili. Minutat e fundit do të shërbejnë Teutës me Karabecin për t'i dhënë pak energji mes fushës për të bërë sforcat e fundit, ndoshta edhe saktësia e pasimeve të topave gjatë finalizimit. Topat e fundit për të gjetur gjatën apo gjumsin apo Peposhin që janë dhe të shpejtë. Vëdën e 8 shkuat, atë e utës 4 pikë, më keq ka bërë Dinamo dhe Kuksi në këtë kampionat. Bite utë që ndronë në Skënderbeu me 6 pikë. Laçi me 7, janë aty skuadrat, është fillimi. Dy fitore të ngrejnë lartë, dy humbje të ulin poshtë për jërë. Por që gjithsesi edhe Teuta titullit kampion humbiste në Shkodër. 11 minuta shtesë, je dakord? Është mësuar nga Evropa, po 11 minuta shtesë. Janë urdhra treja, janë urdhra treja, dha 2 minuta pjesë të parë, dhe tash dha 11 minuta. Karabeci. Kishte dëmtime, ndrime, 5-5-10 ndrime, kështu që... Do të mësojmë diçka më tepër edhe për situatën dhe për gjendjen e portierit Qarri, për dëmtimin që ai psoi. Me duket si do tjetë viti portierave rezervë kë. Dhe po bëjnë mirë Alban, për të shërë atë dytë që për të thëmë. Dëmtojt Selmani, dëmtojt Qarri. Dhe po lujnë portierat rezervë dhe Liga ka qenë super, Albani super, Qarri ka qenë super. Edhe i 10 minutës. Riveni ka vjen sore. Ka dalë dhe në sulë Mia Zengji. Ka dalë për para. E ka bërë tjera. Po, kërkon një gol që të futet loja në situatë tjetër përse. E njërë vlasnija tani. Balaj, niset me shpecine kra është Albiala, këthet pak për mbrapa, Dodev. Kërkon të kap në Befasi Gjumsin që vendos trupin, por ka shaktuar faul, do të këtë dhe karton. Përmendimin tim dhe është një zënje rrugë që bëri, por jo në dëmtim për letarin e Vlasnis, sepse kanë qenë kram kra. Pamasit se u fut pak më shpejt. Po ta shofës është kram kra. Êshtë dy luftim. Morë dhe të verdhë. Vetëm nëse ka patu një ngritet të bryllit, të para kraut. Ato të ta shofim. Në drejtim të fityrës. Sepse i mori kraun gjumësi dhe i mori me shpejtësi. Ja. Edhe njërë momenti. Një dakord? Dakord për faul. Ka hyrë. Për të verdhën. Po dhe për të verdhën. Sepse ishë aksion, po, ishë aksion për mëtus. Pra me hiken dilte rezikshmëri e plot. Nuk ka qenë shumë dakord Gjumsi me vendimin e Eugene Gjajës. Po sepse ishte për para. Ishte për para, nuk ishte nevoj që të hynte. Po të ndiqte dhe paralel edhe mund të evitonte. Dodev. Si fort, e kështu da dytë, me kokë kjo goditje, përfundon në jashtë në minutën e 94.
Pak për mbrapa topi. Karabeci. Kruja, e ndjek Sala, edhe njerë Karabeci. Do pik referimin me sfushe, por është ndarë dy pjesë Vllaznia, nga që kanë dalë pjesën Sulm, janë me 4-5 lojtarë dhe nuk kanë kur t'japin topin, nuk qarkullojnë. Kurse Vllaznia po i sulmon dhe po i preson lartë, kështu që nuk i lejojnë fare që qarkullojnë topin. Kështu që ka vështirësi të uta në dalje. Edhe njerë përpiqet skuadra e Vllaznis. Topi kthyer prapa nga Beqja. Dema. Minuta 95 po luhet. Karabeci. Kruja. Probleme, probleme për Smailin. Tani ose probleme ose është taktikë lojës kjo për të. Ne po tash edhe pak me ndalu lojën, prandaj dha 11 minuta. Sepse dha Livoda vjen si jetë akoma, që u duk sigur, më duk sigur do të ambyllë të lojën, ma të... Ashtu si, si e tregoj aji, nërkohë që topi vjen drejt Gino Larit, nuk arin dot. Me qëtësime Hidri. Do të vendoset për para, fort nga Mehidri, ishin dhe Bekim Bala, kërkon ai topin për para. Edhe Dodeva aty afer. Me kok, Ledio Beqja. Ka patur dhe një divime, se duke të lojtarve të Vllaznis. Čeku. Kërkon faul gjata, Čeku me kok. Arrin të largohet dhe kja një super shans tani për skuadrën e Vllaznis, del Dema, i shkëlqyer. Është portieri 21 vjeçarëve, portieri dytë. Jo, ndërkohë që ka prekur me dorë. Ja, është për të kuqe. Apo jo, ka dhënë faul, përderisa ka dhënë faul. Nuk patëm një plan për... I ka dhënë të kuqe atëherë. Po normalisht. I ka dhënë të kuqe. I ka dhënë të kuqe, por nuk u kuptua në atë pamje të parë, gjithsesi është duke pritur Eugene Gjaja konfirmimin në kufje, ta shohim një tjetër. Nga këmba ka shkuar tek dora. Nga këmba tek dora. Tani këtu ka interpretim apo jo, se nuk shkon direkt në dorë. Po pra, tashi duket që nuk ka qëllim prap, për ta prekur jo, dorën me dorë. Nuk ka qëllim, por dorën e ka të hapur. E ka të hapur dhe nuk lejon ja, tani vrap me duart lidhur, unë s'kam parë Tahiri. Po jo, është në kurse tua të rënie poshtë. Ja të jo, tani që ka preketur me dorë. Ta konfirmoj vrarë, varja apo jo? Duhet zgjidh Doreza, do t'i lërë. Tani do shohim kush do futet në port, sepse zëvendësimet janë kryer. Kartoni kuq për Demën. Ja, kjo është problematik për portierin tjetër të Vllaznisë. Do të largohet, por fanellën duhet ta lërë, do t'iki pa fanell. E pa Doreza. Dhe pa Doreza do t'i lërë Dorezat. Ndërkohë shkon i longon, shko shikoj, thot, shko shikoj. Po nuk kapsta shoj se janë dy, është asistent varit dhe varit cilët vari, e shojnë. Vari, vari komunikon edhe me, me kufje, kështu që s'ka se lloj... Po pra, nuk ka rëndësi, duhet ta shoh patjetër apo jo... Sepse vendimin e ka marrë arbitri. Ne kemi parë shpesh vendimet apo reagimet tilla trenerve, shko shikoj. Po janë dy që shojnë. Jo, kur nuk merr vendim, ose kur është gabim, kur ka marrë vendim të drejt, varit e konfirmon dhe nuk ka pse të shkoj të shofi. Nuk arrit do të dalloj kush është futur në port tani. Kush është portieri më i mirë që nga ata që janë portier tek skuadrat e UTS. Do ta mbyll me 10 lojtarë dhe pa portier
titular. Do të tentoj Porto, ndani ka përshtypje bale. Dhe në momentin kur s'ke një portier të mirë field, ndoshta tentohet, është ajo... Ajo sigur... Ajo dhe rezultati, gjithsesi. Bekim bala, i shkon lartë. Po kur s'ke portier tenton, po kur s'ke as... Gjuaj t'je për t'a quar topin port. Shutit do Beqa, shutur Beqa. Karabeci. Luhet minuta e 100. Topi, këtyr prapa dhe shikoni qëfar rreziku. Me Hidri, Pusi, presingu i Teutës, gjithsesi Adel Vaznia me Dodev. Delaj, ishte Dragoshin, fali, që provoj të ithe një top dritë zonës. Jazgji ka fituar faul. Godito dënimi, tani do nxjerr topi për para, Ledio Beqa. Është afruar, me gjithatë është Karabeci. Provon topin e gjatë, Karabeci, për para, Stojanovic. Edhe një tjetër Vllaznia tani. Smiley. Një tjetër Smiley tundon nga dëshira e madhe për tentuar portën. Smiley, topi devijohet, riveri nga vija ansore. Edhe ti je sigurt që asnjë top nuk shkon portë. Sa herë që tenton kur ndrohet portieri dhe futet lojtari. Minuta e fundit po luhet, nuk e di, ka bërë me shenjë që do ta shtyj dhe pak më herët. I referohem rastit Smailit. Pra mund të shkojë edhe 12 minuta ose 13 minuta. Pati ndalesën e për të parë momentin e Demës. Po ka mundësi të shtojë edhe 2 minuta të tjera. Dragoshi. Dodev. Arrit takteri qendër dhe Beqa. Dhe kjo realisht duhet të shënuar pavarësisht pozicionit, por duhet ta shohim një herë tjetër sepse meriton vërtet përmendet. Të thash. Sado që duan të kërkojnë për të bërë gol, lojtari bëhet hero. Dhe vjen këtu vëshëllima përfundimtare, asgjë nuk mund të ndryshoj, qoftë me një apo edhe me 2 minuta përpiqet Teuta, por ajo që fiton vëmendjen e